Ishte deputeti demokrat Clevis Balliu ka denoncuar ditën e sotme nga selia e Partisë Demokratike se kryeministri Rama ka refuzuar dialogun me banorët e Unazës së Re për të mbrojtur projektin korruptiv. Balliu shpreh se Edi Rama qëllim kryesor ka vjedhjen me projektin e Unazës. Ish deputeti Partisë Demokratike Clevis Badhiu doli ditën e sotme nga Selia Blu për të hedhur akuza ndaj kryeministrit Edi Rama. Badhiu thotë se Rama po largon banorët e Unazës së Re për të mbrojtur projektin korruptiv, të cilëve banesat e tyre do t'i shembi për shkak të ndërtimit të rrugës, pa bërë asgjën më minimale për të dialoguar me ta. Edi Rama është i gatshëm të shkelë me të dyja këmbët, të drejtat e njeriut, ligjet e vendit, por dhe konventat ndërkombëtare. Vetëm që të mbroj interesat e atyre me të cilët cakton se 1 kilometër rrugë kushton 20 milion euro. Dëbimi me dhunë i qytetarëve nga banesat e tyre është një akt i pastër në shkelje të rënd të drejtave të njeriut. Këto nuk e thonë më vetëm banorët e Unazës së Re, nuk e thotë më vetëm Partia Demokratike, por edhe Kombet e Bashkuara, organizata ndërkombëtare që është ngritur për të mbrojtur liritë, të drejtat dhe dinjitetin njerëzor. Në një studim të publikuar së fundmi për banesat sociale, PNUD, programi për zhvillimin i kombeve të bashkuara, pohon se dëbimi me dhunë i qytetarëve nga banesat e tyre është shkelje flagrante e të drejtave të njeriut. Ky është parim që e njeh çdo qeveri demokratike përveç qeverisë së korruptuar të Edi Ramës, i cili kërkon të dëboj nga shtëpitë pa dëm shpërblim qindra qytetarë për t'i hapur rrugë projektit korruptiv të Unazës, ku 1 kilometër rrugë kushton 20 milion euro. Edi Rama kërkon të shkel parimin e kombeve të bashkuara për dëbimin duke dëbuar me dhunë qytetarët nga shtëpitë e tyre, patentuar të provoj as vlerën më bazike në një shoqëri perëndimore, dialogun. Banorët e Unazës së Re kanë një vit që kërkojnë dialog me qeverinë, por Edi Rama i refuzon, i përbuz, i kërconon dhe i burgos.